Ishte i vogël kur e detyruan serbët që bashkë me familje të shpërngulet nga Kosova në Shqipëri. Agim Shala të botë ishte vetëm 2 vjet kur u fotografua të kalonte telat me gjemba. Fotoja e tij e bërë në 99-ën është zgjedhur ndër 50 fotot që bëjnë historinë. Agimi sot vizitoi vendin e njëjtë. Erdhi sërish tek vendi që pa dëshirë e vizitoi para 15 vjetësh. Telat me gjëmba janë po ata. Gjithçka ka mbetë e njëjtë, vetëm Agim Shala ka ndryshuar, është rritur. Ati fare pak i kujtohet nga momenti ku bashkë me familjen në vitin 1999 u gjendë në këtë vend ku gjatë luftës ish kamp refugjatësh. Për 16 vjeçarin e kujtojnë pothuajse të gjithë, nga kjo fotografi e shkrepur prej fotoreporterës amerikane Carol Giuzzi. Ky është vendi ku u bë kjo foto, e cila tash ka hyrë në mesin e 50 fotografive më të fuqishme të cilat kanë ndryshuar botën. Agimi nga Prizreni, atë bot ishte 2 vjeçar, por prindrit ja kanë treguar historinë. Unë kam qenë 2 vjeçar, nuk më kujtohet asgjë, si në bas fotografisë edhe gjyshja më kanë treguar se historinë, kur më kanë gjithë prej telë. Kur më ka pru babi, gjyshja jenë kanë shumë të emocionum, se kanë në nukë se së më shohin më apkur. Tani jenë afru këtu a gjallartë, edhe më kanë zjerë babi më ka shi prej jashtit, më ka shi mrena në kam. Jenë kanë shumë të emocionum, se kanë në nukë se së më shohin më apkur. Agimi ndihet krenarë që fotografia e ti është pjesë e historisë së Kosovës. Unë jam shumë i lumtur se për mes fotos time u ka zgjedhë, u ka njoftur edhe Kosova më shumë gjatë luftës. Jam i lumtur që u ka zgjedhë ndër 50 fotove më të fuqishme në botë, fotoja ime. Krenar për të birin është edhe babai. Unë e nina shumë mirë, me atë ditë kërë këmë njëmë qështë në 2002-ën veç. Dishysh mu ka dokë shumë në emocionim se në fillim, po apet që me kalimin e kohës, tu olim tu, gjdo ditë e ma shumë, më dhonë, sa me këna ma shkut. Edhe gjdo herë sa e shofë, më kujtohet ajo kohë. Kuta shë në për internetën, në për televizionën, në përshësim, kujtohet ajo kohë e kujna hikë në atë kohë gjatë luftës. Emocionet shtohen kur vizitohet ky vend që ishte dëshmitar i një dhimbje që përjetuan shqiptarët e Kosovës, që u dëbuan nga serbët gjatë luftës. Tash Agimin nuk e detyron askush të vijë këtu, e bën me qejf rrugën deri këtu.